Kosova dhe Serbia nuk po arrin një marrëveshje për të qetësuar situatën në veri të Mitrovicës e për këtë arsye, ky qëndrim kundër propozimit të BE dhe SBA duket se do të kushtoj shtrenjtë të dy vendeve respektive, e më konkretisht liderve Albin Kurti dhe Aleksandar Vučić, ekskluzivisht për Report TV. Zëdhënësi i BE-s për politikë të jashtme dhe siguri, Peter Stano, i tha gazetarit Ermal Qori se përfaqësuesi i lartë i BE-s, Josep Borrell, ka nisur diskutimin me vendet anëtare në lidhje me gjendjen, çka mund të përshkallëzohet deri në sankcionimin ndaj dy liderve. Nëse palët dështojnë të veprojnë, BE-ja është e gatshme të marrë masat të vendosura që do të ndikojnë në marrëdhëniet tona. BE-ja u kërkon të dyja palëve që të jenë konstruktive dhe të gatshme për kompromise, dhe ne duhet të shohim hapa pozitiv, veçanërisht nga Kosova, për të zbutur tensionet në teren në veri të Kosovës shumë shpejt. Sipas përfaqësuesit të BE-s, të dërguarit e posaçëm Lajçak dhe Escobar po intensifikojnë bisedimet për palët dhe Bashkimi Evropian pret që Kosova të ketë qasje ndryshe. Bisedimet do të vazhdojnë dhe në ditën në vijim për arritjen e një marrëveshjeje. Miroslav Lajça ka informuar përfaqësuesin e lartë të BE-s, Josep Borrell, dhe vetë përfaqësuesi i lartë tani po zhvillon një konsultim me të gjithë shtetet anëtare të BE-s për masat që do të merren. Vetë përfaqësuesi special i BE-s Miroslav Lajçak vizitën në Prishtinë dhe Beograd i shoqëruar nga i dërguari i SBA-s Gabriel Escobar e ka konsideruar tepër të vështirë.